Umbrëma dhe përshëndetje nga Kupri. Si po raportohet Maqedoninë e Veriut, gjithë ky informacion që Lëvizja Vetëvendosi tashmë e konfirmuar, do të jetë edhe partia e katërt në koalicionin që do të bëjë opozitë partive tjera, përfshirë edhe ato të shqiptarëve në zgjedhjet e paraprakoshme në Maqedoninë e Veriut, zotë Renato Kocere. Reali reagimet e para, besoj keni ndëgju të kryeministrit Kovacevski si dhe të liderit të opozitës, unë më shumë isha ndalë të pjesa Maqedonase e reagimit. Nuk duhet haruar se Maqedonia është duke kalu një krizë shumë të madhe politike para gjithash me procesin e saj integruz dhe ka një përçarje të madhe brenda korpusit si të thuash Maqedonas, shoqëni e cila është ndarë në dysh, balancin e të cilit e bën si të thuash faktori politik shqiptar, kryesisht si dhe votues shqiptar, dhe kjo ndërhyrje e vetëvendosjes, unë do kisha thënë shtetit Kosovës, meqense vetëvendosja është tani më udhëheq qeverinë e Kosovës në këtë momentum politik dhe në këtë situatë aktuale. Asgjë do bëjmë më tepër, vetëm se do arrinë që të mobilizojnë edhe më shumë faktori nacionalist Maqedonas, të cilët realisht janë kundra integrimeve të Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe shfrytëzojnë pretekstin e kontestit me Bullgarinë që këtë proces në farë forme ta pengojnë sa më shumë. Këto zhvillime kanë qenë në kontinuitet në Maqedoni edhe në vitet e kaluame, sepse këto forca në farë forme janë kryesisht edhe institucionale, pra ne këtu i themi shteti i thellë, që është një trashëgimie e ish Jugosllavisë dhe para gjithash një farë lidhje që kanë me Beogradin edhe zyrtar dhe jo zyrtar, dhe krejt ky zhvillim i papritur, do kisha thënë, i inkuadrimit, në fakt i marrjes pjesë vetëvendosjes në zgjedhjet në Maqedoni, nuk besoj që do të sjellë diçka të re, dhe bitë gjitha unë do kësha bën një pytje dhe qka mund t'i ofrën vetëvendosja shqiptarët Maqedonisë ose Maqedonisë. Zonë Renato Kocere, kemi edhe 2 minuta të fundit, duhet ju pyes në vlerësimin tuaj, pse Kurti po e bën një gjë të tillë, konkretisht vetëvendosja? Është e paqartë, ai zoti Kurti sa ishte në opozitë e përmendi edhe para Renci, mori pjesë direkt në fushat elektorale këtu në Maqedoni para disa viteve dhe rezultati e dim si ishte, thujtë e njëjtë si në Shqipëri, por kjo më ngjason pak a shumë si thush zoti Kurti që dëshiron që edhe për te i Kosovës të shtroj ndikimin e vetë, por në mënyrë direkte, jo përmes bashkëpunimeve me subjektet aktuale politike. Nuk do kisha dash të bëj paralele si thush me botën sërbe që është lansuar në Serbi, e cila përmes institucioneve, kryesisht kishës së saj që ka shtrirje thuajse në gjithë hapësirat ku ka sërb në rajon, por tentativa e zotit Kurti që si thuash që të shtoj ndikimin në rajon para gjithasht e elementi shqiptar shihet më, do thot, gjithë e kemi qartë. Mirë po, jemi skeptik për ndonjë sukses ose ndonjë rezultat, para gjithasht ne që njohemi mirë, mos temi shumë mirë rrethanat. Do të jemi këtu, zotë Renato Kocere, për të analizuar dhe çfarë do lloj rezultati që do të mund sjell kjo përfshirje lëvizjes vetëvendosje në këto zgjedhje parakoshme në Maqedoninë e Veriut. Faleminderit shumë për inkuadrimin e drejtë për drejtë në Infomagazin. Ishte kënaqësi, faleminderit. Dhe me këtë informacion dhe këtë lidhje drejtë për drejtë nderuar shikues, po e mbyllim këtë edicion të Infomagazinës për sot, për të lënë takim nesër në 17:30 në mbetë çdo ratë. Mirupafshim.